dhe thashtë edhe si mund të zgjidhej. Pra, kur ti ke të rrethuar në godinë kryetarin e partisë, që duhet të ikë nga partia, nga godina, ti nuk ka nevojë të bësh revolucion aty. Ti mjafton mbajnë në rrethim. A sa funizime kishin brenda, sa sanduiç dhe ujë pa gaz kishte marrë Lulbasha brenda. Po qëndro aty 24 orë, ku do vjen Lulbasha? A do dalë një moment? Do dalë. Atëherë qëndro aty fare pa bër asnjë lloj incidenti, pa kryer asnjë lloj akti dhuni i cili të kthehet mbrapsht. Tjetra, Berisha më premtoi se do shkonte te Lulbasha me pekule. Nga një shprehje më shumë te nga jugu se nga veri. Tani, në qofë se ato matrapikët, varec, ato levat, shkallët për të pushtuar godinën, e ku dhjumë qësë përdojrë aty, pra, quen pekule, tani qatë temë te. Se çfarë po bënde Basha, ne e kishim demonstruar gjithë gjithë javës. Dhe kjo nuk ishte fare normale, nuk ishte fare logike. Të dy këta person kishin në dorë që të shpëtonin imazhin e demokratëve dhe Partisë Demokratike. Si, qofë dhe duke të rrequr njëri nga ta. Qofë dhe njëri nga ta duke të rrequr. Dhe është ironike e madhe, dhe është, nuk i jap dot shpjegim, që mbas gjithë kësaj betaje e Partisë Demokratike, i vetmi njeri që ka dhënë dorëheqjen është Roja e Godinës. Mbas 24 vjetësh, Roja e Godinës dha dorëheqjen se nuk e përballonte dot presionin dhe luftën që bëri mes dy palëve po të Partisë Demokratike. Tjetra, Berisha e humbi, pra nuk e mbajti premtimin, nuk pa them humbi, po nuk mbajti premtimin. Cili ishte premtimi i Berishës? Në datën, pra, datën 8 janar, në orën 12:05 minuta, ai do ishte në zyrën e kryetarit Partisë Demokratike dhe do të drejtoi militantëve dhe mbështetësve të tij nga kjo zyrë. Në fakt ai nuk u ngjit dot. Ai mori vetëm katin e parë sepse atë e la Basha qëllimisht dhe pastaj për mbi 2 orë u bë një luftë, një betejë jo normale për të thyer dyert e godinës. Nuk kupton ku përfundoi, ku ne pam njerëz me bishta lopate, me bishta kazme, me mjete vare, leva, me tokmak për të thyrë derën e blinduar, të cilën kovacët e Lulzim Bashës e pasë në montuar mirë. Unë i ditë para u dhash një variantë se si mund të merë i godina, për 5 minuta. Si merë i godina? Nga mure, thë. Në qovë se ti nuk e prejtë do të godinën, ta marësh me atë rrethimin që thashun, se aty do t'i mbaroj furnizimin dhe do të dalë jashtë, sepse Selia PD-sh nuk është supermarket, nuk është magazin ushqimore. Pra, do mbaronte ushqimi, do mbaronte ujë, do t'i lini jashtë. Iku kjo pjesë. U thash që duhet të godasin muret. Muret janë shumë të brishta. Në fakt, ata vetëm muret nuk goditën. Muret ishin pjesa më e dobët e kësaj godite. Dhe një element tjetër që dua të them, a fitoi Basha. Basha mbroti kalam sipas konceptit krahinor në Shqipëri, si mbas kanunit. Dhe, pra, nuk dhe, e... Po, dhe për këtë kërkojnë ndihmën e policisë, kujtojmë, pasi deri në ato qaste, nuk ishte, policia ishte thuajse neutrale, dhe në një moment të caktuar ishte një shkrim i Bashës në Facebook, dhe